Kosovë, përshëndetje. Cili është qëndrimi zyrtar i qeverisë Kurti? Përshëndetje Ilir, si që thate dhe jo, që dje zyra e kryeministrit ka konfirmuar për Euronews Albania se nuk do të jetë pjesë e këtij forumi, domthonë forumit të Shkupit që po mbahet në kryeqytetin e Maqedonisë Veriore. Ndërkohë ne kemi komunikuar edhe sot me zyren e qeverisë dhe me zëdhënësin e qeverisë së Kosovës zonën Rozaf Kelmendi, e cila përmes një përgjigje për Euronews Albania ka bërë të ditur se përveç se janë kundër kësaj iniciative, ajo ka treguar realisht se nuk kanë pas as ftesë zyrtare për të marrë pjesë në këtë forum, duke marrë parasysh edhe qëndrimin që Kosova, në këtë rast qeveria Kosovës dhe Zoti Kurti, ka ndaj Mini Schengenit apo Open Balkan, siç edhe u vendos sot që të quhet kjo iniciativë. Zonja Kelmendi ka përmendur faktin që qeveria Kosovës, në këtë rast Zoti Kurti, ka propozuar si ide edhe në takimin me Vučić, që nga CEFTA të kaluat në EFTA, që do të jetë një nismë në cilën sipas tij do të përfitojnë të gjithë vendet e rajonit, dhe se iniciativa që kanë sot tri vendet që po marrin pjesë në forumin e Shkupit nuk është se bjen diçka të mirë për rajonin, as më tepër për Kosovën. Prandaj me këtë rast ata i kanë bën thirrje të gjitha vendeve të rajonit që të fokusohen përsëri drejt integrimit në Evropë dhe drejt bashkëpunimit euroatlantik, që sipas tyre është shumë e rëndësishme sepse sipas Kurtit çka kemi pas qëndrimit edhe në takimin me Romën kohë më parë, po edhe në forumin e Prespës, ai ka përsëritur se në farë forme kjo mini Schengeni apo ky takim në Visadit apo Open Balkan, sido që ta quajmë, së një farë forme e minon edhe idenë që vend dhe Balkanit të jenë pjesë e BE-së dhe të punojnë drejt integrime euroatlantike, pasi si pas ti një iniciative tilë vjen edhe prej disa vendeve që një farë forme o tjetër janë, po them, kunder antarësimit të NATO të vendeve Balkanit, po pse jo ndështa janë vende shumë pro rusën në këtë rast. Po Kosovë, të falenderoj për raportimin, të urej gjithashtu punë të mbarë.